Miliona eurot që ju faturuan për rrymën e shpenzuar në veri të vendit do të mund të kompensohen qytetarëve duke paditur zyrën e regulatorit të energjisë e cila jashtëleqëm u a kishte faturuar energjinë. Procedura në gjykatat të rregullta ka përfunduar me gjykatën supreme dhe të gjithë qytetarët kanë të drejtë të paraqesin padi për pasurinë pa bazë. Dhe ne me aq sa kemi analizuar gjykimet nuk besojmë që ka asnjë element që gjukata kushtuese do të mund të vendosë ndryshe. Shefqeti thot se ZRE-ja ka kohë 4 muaj që t'i drejtohet gjukatës kushtetuese për të kundërshtuar aktgjykimin e supremes, por ai nuk pret që kushtetuesia të vendosë ndryshe nga gjukatat e tjera. Nga zyra e regulatorit për energji thanë se janë duke e shqyrtuar aktgjykimin e gjukatës supreme. Zyra e regulatorit për energji ka pranuar aktgjykimin nga Gjykata Supreme me 3 prill 2023. Zyra është në proces të vlerësimit të këti aktgjykimi dhe në përputhje me dispozitat ligjore në fuqi do të ndërmarë veprimet e nevojshme. Njohës të çështjeve energjetike thonë se faturimi si që ka vepruar ZRE nuk është dashur të ndodhte. Janë dëmtuar nga viti 2012 deri në vitin 2017 se rezultatin e vendimit të ZRE-s duke i detyruar qytetarët e Kosovës apo duke i plaçkitur me një aspekt që të paguajnë rreth 41 milion euro. Se paguajn, spedon, përshpenzon, bleje. Si pas Institutit GAP nga viti 1999 e deri më 2017, qytetarve u kanë ardhur faturat për rreth 3.5% më shtrejnë, që i bie deri në 11 milion euro në vetë. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi gjatë raportimit të fundit në Komisionin Parlamentar për punë të jashme, pati thënë se energjia shpenzuar në veri arrin vlerën e 320 milion eurove.